Në zyrën për komunitete e cila gjendet në qabër të zubin potokut, qëndroj gjysë morare. Pjesën tjetër të ditës e kaloj në Mitrovicë të Jugut, ku thot se u takua me ekipin për të nisur sa më shpejt punët. Por të martën, kryetari i komunës së zubin potokut Izmir Zeqiri nuk shkoj në objektin e këti institucioni, që është në qendër të kësaj qyteze. Nuk shkova për shkak se keshme informacione se është një tensionim i situatës. Shtu që mos t'i kontribuo tensionimit situatës edhe nuk shkova. Ani se nuk u duk në zyre, përsëri Zeqiri nuk pajtohet se si po protestojnë banorët e kësaj komune, me shumicë serbe. Po e kundërshtojnë ligjin, nuk është aja qëfar kantonë edhe se qëfar potojnë, munohen mushit me këso gjonër. Objektet duhet të takojnë institucioneve të Republikës Kosovës edhe pikë. Zeqiri është i bindur dhe insiston se flamuri i Republikës së Kosovës e ka vendin aty, në komunë, dhe s'do të largohet nga aty. Dërsa se qëfar do të bëjtë të mërkurën, a do të shkoj në komunë, apo në zyrën për komunitete në qabër, ende nuk e ka vendosur. Në momentet e duhura, neve do të jemi në zyrën objekt.